Mimli Krasniqi është zgjedhur kryetari i ri Partisë Demokratike të Kosovës. Krasniqi u zgjodh në këtë pozitë me shumicë votash të delegatëve pjesëmarrës në konventën zgjedhore të partisë. Në votim morën pjesë 476 delegatë, vetëm 7 vota ishin kundër. Në fjalimin e tij të parë, sekretari i PDK-s tha se do të çojë përpara rrugën e nisur nga ish-kryetarët Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli në krye të PDK-s. Krasniqi tha se do të bashkëpunojë me secilin antar dhe qytetar që dëshiron të bashkohet në PDK. Kur ju sot sapo më veshët me besimin që u akërkova për të vazhduar rrugëtimin tonë të përbashkët e për të çuar tutje rrugën në hapat e dy liderëve tonë, Hashim Thaçit e Kadri Veselit, pa dyshim që do të kemi shumë pengesa dhe jam absolutisht i sigur që nuk do të jetë fare e lehtë. Por unë e njoh shpirtin e partisë tonë përbashkët, e njoh vullnetin që buron nga secili prej jush këtu e nga ata 10 mijëra antarë të partisë sonë. Dhe duke u bazuar në këtë energji të pashtershme, unë jam i sigurt se bashkë do t'ja dalim, andaj na priftë mbara të gjithëve në këtë vazhdim të rrugëtimit tonë. Gjatë konventës, Krasniqi prezantoi platformën që synon të zbatoj gjatë mandatit të tij sekretari i PDK-s. Mimli Krasniqi ishte kandidatura e vetme në këtë garë, pasi asnjë antar tjetër i PDK-s nuk paraqiti kandidaturën për kryetar të këtij subjekti politik. Në garë për kryetar të PDK-s pritej të ishte edhe Enver Hoxha, i cili për 8 muaj është ushtruesi detyrës së kryetarit të këtij subjekti politik. Por pa kohë para përfundimit të afatit për paraqitjen e kandidaturave, Hoxha njoftoi se nuk do të hynte garës për kryetar.